Se puna që unë kam qenë gjithmonë me këtë ide që ti duhet ta sugjestonosh kundërshtarin. Që ti je dikushi, je Tirana, ti je filani, dhe jo vetëm që ta mundesh nga ana fizike, flasim atë, por edhe nga ana mendore. Deri Luka, ka thënë një herë një gjë shumë. Do me thënë se ta kuptosh që do të thonë me Mellin ka lut me ne, shoku im, dalim akoma kësaj dite, shumë çuni mirë. Kur e kisha kundërshtar, unë e dija me Mellin se si lunte. I bëja 2 ndërhyrje të forta. E nxirja gjatë, do të thonë ja kaloi, do të thonë e nervozoja dhe dilte jashtë lojë, nuk hynte dot më në tempin e lojës. Do të thonë e kisha, po me këtë kisha Me këtë cilën ke bukë 10 vite? Jo, në fund karrierës, mbase unë nuk shikoja ndeshjet e kundërshtarëve, por në fillim karrierës. Jetoj. Unë shikoja ndeshjet e kundërshtarëve. Kisha në klub atëherë kemi pasur një kameraman që vinte filmonte ndeshjet, që me lutin, ka qenë kameramani, filmonte ndeshjet, se s'kishte nuk me kaseta.